Të martuarit në Japoni nuk flen kur bashk, arsyeja është e thjesht. E dini se çiftet në Japoni nuk flen kur bashk, sipas kulturës japoneze të fjeturit në dhoma të ndara ndihmon çiftet të kenë një martesë të shëndetshme. Një ndër arsyet pse çiftet nuk vendosin të shkojnë në shtrat bashk, është orari i ndryshëm i punës që ata kanë. Kështu që duke mos dashur të shqetësojnë partnerin se zgjohen herët për punë apo vinë vonë, ata preferojnë të flenë të ndarë. Foshnjat flenë me nënat e tyre. Nënat në Japoni zgjedhin të flenë me foshnjat e tyre pasi kjo konsiderohet shumë e rëndësishme, prandaj baballarët duhet vendosin ata ndajnë të njëjtin shtrat apo të shkojnë në dhomën tjetër. Për çiftet të flesh ndaras do të thotë paqe. Ata e vlerësojnë shumë gjumin e tyre dhe nuk pëlqen të pengohen gjatë gjumit. Duke përmendur këtu, gërhitjet gjatë natës, lëvizjet si dhe goditjet e partnerit gjatë gjumit.